A mund të falem pa qërapa, pra ti kem këmbët e mbuluara dhe të këzogu i këmbëve. Se për këtë mbulimit të këmbës për gruan në gjatë namazit, djetarë kanë disa mendime, mirë po unë mendoj se, të më thonë, mendimi i djetarë që thotë se, gruja duhet me pas këmbën e mbuluar është me i saktë. Andaj gruaja nëse nuk ka qërapa, për nështu ju të caktuara për shambull, duhet që s'pako fustanin që e ka, me lëshu pak ma poshtë, normal në të kuptim që me imbulu këmbët, me imbulu pjesën si për me të këmbës, edhe pse duket pjesë e poshtë me këmbës. Kjo pjesë e poshtë me të këshumë djetarë nuk është problematike, po kjo si për mja është e kërkuar të imbuluat. Për në më mirë me pasë qëra, pas e mëra hati, po në qëfë si në situatë që nuk mundesh mi vesh, apo i në situatë që nështë ta nuk i kep, pran veti duhet më fal, atëherë veprojnë këtë mënyrë që e ceka që spaku me mbulu pjesën sipër me të këmbës, edhe pse pjesa e poshtme duket nuk prish punën.